Përshëndetje. Përshëndetje. Sikurse mund ta mendoni, jam tepër emocionuar të gjendem këtu sot, pasi kur nuk e kisha menduar që do të vija për të ndjekur këtë garë pa djalin tim Aleksandrin. Garën e fundit e kam shoqëruar tim Bir, ku u shpall fitues me kalin e tij Sheik. Ishte shumë i lumtur atë ditë. Pyes vetë sa i emocionuar do të ishte sot Aleksi im për të qenë pjesëmarrës në këtë garë. Zoti e sprovoi familjen time dhe e mori Birin tim të vetëm. Pram vetes, kjo plagë nuk do të shërohet asnjëherë. Por deri atëherë do të uroj me kujtimin e tij, një prej të cilave ishte dhe pasioni për huaj, të cilin e mëshiroj shumë në farmën e bukur tonën, parajsën tonë, të vogël në Memalia. Çdo bim dhe lule është e mbjellë me buzëqeshjen e Aleksandrit, se ashtu ishte Aleksandri. Jam pa fund falënderuese që realizuat këtë event në kujtim të Aleksandrit, dhe kështu gjej rastin të urej suksese të gjithë garuzve sot, Zoti ju bekoft, duke falënderuar dhe ekipin e IPIZM-it të huajve. Faleminderit shumë, Mikel. Faleminderit shumë. To prepare for this, tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures, negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Better that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Always hanging on to the visual. I wanna be invisible. Looking at my years like I'm out of dumb. Everybody needs to be a part of them. Never be enough from the prodigal son. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Better that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Parenthetical, hypothetical, working out of something that I'm proud of. Out of the box, an epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe, I'm just a symbol to remind you that there's more to see. I'm just a product of the system of catastrophe, and yet a masterpiece, and yet I'm half
diseased. And when I am deceased, at least I go down to the grave and die happily. And leave the body of my soul to be a part of thee. I do what it takes, whatever it takes. Çmimin e parë e merr kupon Aleksandër Sadika i Kali Guzbaz. Dhe vëndin e tre, ishtë duke si ishte dhe kalli preferuar e Aleksit, fa Jermeni? Po, suksese, të urdhrojt. Kupon Aleksandër Sadikaj, kalenderit shumë. Bravo. Shumë faleminderit për këtë event madhështor sot. Të gjithë kuajt ishin shumë të mirë. Faleminderit.